Deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka hedhur poshtë akuzat ndaj saj për llogari ofshore apo marrëdhënie biznesi jashtë vendit. Kryemadhi bën përgjigjes kreun e qeverisë Edi Rama që sipas saj ka nisur një fushatë të gjerë dezinformimi duke përdorur shërbimet izraelite. Ka disa burime të cilat i besoj, më kanë krijuar bindjen se Edi Rama, shoku i ngushtë i planeve ballkanike me Aleksandar Vučić, mund të ketë përdorur të njëjtat shërbime të izraelitit Tal Hanan për të prodhuar edhe fushatën e shpifjeve kundër emrit tim që ka xhiruar në gojën e qeveritarëve dhe mediave të lidhura me të këto kohët e fundit. Unë dua të sqaroj përpara opinionit publik se Monika Kryemadhi nuk ka patur dhe nuk ka asnjë llogari bankare jashtë territorit të Shqipërisë. Nuk kam asnjë marrëdhënie biznesi jashtë territorit të Shqipërisë, si dhe nuk kam qenë kurrë aksionere në asnjë kompani private, as brenda dhe as jashtë vendit. Aq më shumë e lidhur me biznesmen rus. Monika Kryemadhi bëri thirrje institucioneve të drejtësisë që të hapin hetim dhe të verifikojnë figurën e saj.